kolegëve para 10 vitesh edhe dolin eksaktësisht të njëjta. Që duhet të jetë standard në shkencë, por nuk është gjithmonë. Ne përdorim kushtet të njëjta eksperimentale, mirë po nuk i përdorim të njëjtat instrumente, i përsërisim. Dhe të dolin... mahnit kjo se si para aq kohësh e kanë gjetat rezultatat? Unë jam gjithmonë i lumtur kur rezultatet që ne i përsërisim dolin të njëjta me rezultatet e ish kolegëve të mi para 10 ose 15 vitesh. Tani dy pyetje interesante që lidhen me aktualitetin. Një, kanceri është diçka që e preokupon gjithë shkencën dhe gjithë njerëzimin. Mendoni se do të gjendet ndonjë ditë shërim? Do të gjendet një barë? Kanceri nuk është fusha e ime. Nuk është e jotja, po me gjithë ato përmes ulëmtimit, kanceri përfshin shumë sëmundje. Nuk është kanceri nuk është një sëmundje e vetme. Është mekanizëm shumë kompleks. Momentalisht është duke u bë shumë punë në krijimin e vaksinave kundër kancerit. Teknologjia e messenger RNA ka qenë shumë e suksesshme me vaksinën e Covidit. Afërsisht teknologji ose metodologji e njëjtë është duke u përdorur në krijimin e vaksinave kundër kancerit. Shumë kandidat janë në fazën e dytë ose tretë të ulëmtimeve klinike, edhe unë jam shumë optimist që brenda disa vitesh mund të kemi një vaksin kundër kancerit specifik. Si që thash, kanceri është një sëmundje shumë komplekse, shumë e ndryshme, edhe nuk është letë që me një barë të shërohet gjitha format e kancerit. E tash, inteligenca artificiale, ku lidhët me shkencën tënde, me molekulat? Është një fush që po bën bum në këto vite. Inteligenca artificiale, ne nuk merremi direkt me inteligencën artificiale, po na shërben shumë, e përdorim shumë, edhe na ndihmon shumë. Si e përdorni? Janë disa mënyra se si e përdorim ne inteligencën artificiale. Për shembull, për të kristalizu një protein, ose për të përcaktu strukturën 3-dimensionale të një proteine, më por është dashur të bëhen eksperimente shumë të komplikume edhe shumicën e kohës kanë dështu. Mirë po tash, përmes inteligencës artificiale, ne mund të parashikojmë një strukturë të një proteine. Si që thash, struktura 3-dimensionale e një proteine është shumë e rëndësishme për dizajnimin e bornave të reja. Përmes inteligjencës artificiale ne mund të parashikojmë strukturën e një proteine me një precizitet të mahnitshëm. E ke provu? Unë kam përdor inteligjencën artificiale për kry disa punë në projektet e mia. A mundet për shembull mjeksi inteligjenca artificiale se ne kemi problem këtu në Kosovë me përcaktimin e diagnozës. Të na e përcaktoj diagnozën duke i pas parasysh i fut analizat dhënat dhe ai thot këto mund të jenë problemet. Në këtë moment... Ashtë po spekulojmë, ti e shkencëtar nuk mund spekulosh, po... Në këtë moment, sidomos në fusha shumë sensitive, si që është mjekësia, unë mendoj që gjithmonë du t'jetë prezent një mjek, ose një njeri, i cili jep fjallën e fundit, pavarësisht ndime së modhe që inteligencë artificiale e jep momentalisht. Mirë për në të ardhmen, kjo mundet të ndryshoj. Okej, faleminderit shumë. Do të shohim tani edhe një led fundit. E nisëm folëm për hikingun, dua ta mbyllim në minutat e fundit, flasim për këtë pasion tëndin. Është një grumbull fotografisë që ti ke bërë. Kam fillu që disa vitet mirem me hiking, sidomos për mu është shumë interesant të kem një sfit. Gjitja në mole shumë të larta është gjithmonë sfit për organizmin. Shëndetësore, po përveç shëndetësore është edhe një sfidë mendore ose psiqike. Për arsye se momentin kur ngjitesh në lartësi mbi 5000 metra ti fillon dhe i ndjen në aspektin shëndetësor pasojat, fillon një lodhje, fillon trupi ta ndjej mungesën e oksigjenit dhe në atë moment ti përballesh me një sfidë. Kur e nise, si e nise ti këto?